Database me informacionet e pagave dhe të dhënave të tjera sensitive për afro 1 milion shqiptar dolën nga zyrtarët e Akshit, duke i vjedhur nga serverat e drejtorisë së tatimeve. Kryeprokurori e Tiranës, Elisabeta Imeraj, ka njoftuar sot përfundimin e fazës paraprake të hetimeve, ku është zbardhur e gjithë skema se si dolën dhe u publikuan këto të dhëna. Kemi arritur të zbulojmë dhe të evidentojmë deri në këtë moment e 4 autorë të ngjarjes, ku dy prej tyre janë punonjës në strukturat përkatëse të shtetit dhe konkretisht në drejtorinë e përgjithshme të tatimeve me punonjës me detyrat specifike si punonjës IT-e, nga të cilët ka dyshime të arsyeshme të bëzuara në prova që kanë rrjedhur të dhënat personale me natyrë sensitive dhe konkretisht pagat e disa muajve. Konkretisht, mekanizmi i ngjarjes është i tillë. Specialisti i IT-s në drejtorinë e përgjithshme të tatimeve, e cila është e punësuar në agjensinë kombëtare të shërbimit të informacionit, pra tek Akshi, ka duke patur aksesin në të dhënat personale që konsistojnë me pagat e disa muajve, ka hyrë duke marrë këto të dhëna personale, duke patur aksesin e të qendrës të punësuar aty, dhe këto të dhëna i ka shpërndar tek kolegu i saj, i cili ka shfrytzuar marrjen e këtyre të dhënave në mënyrë të paautorizuar prej tij dhe ka arritur që këto të dhëna t'jau shesë subjekteve private. Kryeprokuroria Imeraj theksoi se kjo është vetëm faza e parë se si dolën të dhënat nga zyrat e shtetit shqiptar, ndërsa hetime tashmë do të shtrihen edhe në drejtoritë e tjera, por edhe tek përdorimi i tyre nga patronazhistët apo persona të tjerë. Një veprimtari e tillë ka disa muaj tashmë që po zhvillohet, e nisur që me çështjen e patronazhistëve, për të vijuar më tej me të dhëna personale sensitive siç janë pagat e çdo qytetari të Republikës së Shqipërisë dhe për të vijuar më tej me targat apo me të dhëna të tjera që mund të bëhen të ditur, prokuroria dhe policia e shtetit janë në funksion të plot me veprime të kryera në kohë dhe me objektivitet në mënyrë që të vendos përpara përgjegjësisë penale cilin do person të përfshirë në një veprimtari të tillë. Eni Qiriako, Andi Agaraj, Klodian Sota dhe Endri Ikonomi janë të arrestuarit për skandalin, ku rezulton se Qiriako e punësuar pranë Akshit, ka marrë listën e pagave dhe ja ka kaluar kolegut të saj, Andi Agaraj, i cili më pas e ka shitur atë të përmbaruesit privat, Klodian Sota dhe Endri Ikonomi.